Pas 3 javësh pa fitore, Trepça 89 ka kthyer imazhin e vet në paraqitjen e parë në ndrejtimin e trajnerit të posa ardhur Faredin Duraku. Në Rizal Ushta, Mitrovicasit deklasuan skuadrën e Dykurikut 4-0. Dy rivalet solën dy pjesë lojë krejtësisht të ndryshme, si nga cilësia ashtu edhe nga dinamika. Gjithçka nisi në favor të skuadrës mysafire, e cila regjistron rastin e parë drejt portës kundërshtare, kur zhdrella e nis dhe përfundon këtë solo iniciativën nga mesfusha. Zhdrella merr përgjigjen nga kapiteni i zetarëve Elvis Osmani, i cili provon nga distanca. Lideri i sulmit të dy kurikut Besim Ademi dështon rastin e tij më të mirë për të kaluar në epërsi skuadrën prishtinase. Portat mbeten të paprekura. Në vazhdim të kësaj pjesëloje, Trepça 89 shton presionin drejt portës kundërshtare. Fillimisht Faruk Zeneli nuk gjendet mirë në zonë. Më pas On Barçi lëshon një mundësi tjetër reale. Një minut më vonë, kapiteni Osmani nga gjuajtja e lirë provon të ndërshkoj miftarin, por pa sukses. Në minutën e 43, Shkupolli në një pozitë mirë tre gollat i ngathët, duke përmbyllur pjesën e parë pa gola. Në hapje të pjesës së dytë në imazhin e Trepçës 89, vrejet një ndryshim i madh, jo vetëm në lojë, por edhe në dukje, pasi Mitrovicasit paraqiten me fanela ndryshe nga ato që kishin në pjesën e parë. Për Visar Shkupollin kjo dukej të ishte një ditë me plot ters, parsi në rastin e parë që i treguat ati në pjesën e dytë, dështon të realizoj. Në anën tjetër, Liridon Rmoku i mysafirëve pas një kundër zbritje provon me të majtën të shënoj, por Mangjolli nuk mposhtet. Sulmuesi i Trepçës 89, Shkupolli lëshon edhe një mundësi tjetër të 100%. ...30 sekonda më vonë, mbrojtësi Shpëtimi Drizi provon nga largësia. Në minutën e 50, Trepça 89 fiton një penalti pas pengimit në zonë të Misinit. Gjyqtari Mustaf Domi tregon në pikën e bardhë, edhe pse si pas timonierit të Dykurikut, Arsim Thaçi, një penalti e tillë nuk e ekzistonte. Nga pika e bardhë realizon kapiteni Elvis Osmani, i cili me këtë gol shënon momentin e kthimit në lojë të klubit Mitrovicas. 2 minuta pas këtij goli, në aksionin e radhës Trepça 89 dyfishon avantazhin përmes Seido Unbashit, i cili kapitalizon një aksion të rrjedhshëm. Në minutën e 64, Emin Baliçi me një gol të bukur fundos edhe më tej mysafirët nga Prishtina. Brenda 7 minutash, 3 herë tundet rrjeta e miftarit. Vetëm një minut më vonë, Trepça 89 fiton një penalti tjetër, pasi portieri mysafir miftari pengon Elvis Osmanin. Kësaj radhe kapiteni Mitrovicasve dështon nga pika e bardhë. Megjithatë, Osmani përmirëson gabimin e tij duke përgatitur golin e radhës kur shërbeu për mrekulli të sapo inkuadruarin në lojë Labinot Osmani. 4-0. Sulmosi me përvojë dy kurikut Besim Ademi kishte mundësin të shënoj golin e ngushëllimit, por edhe në këtë situatë reagoi çuditërisht. Trepça 89, dy kuriku 4-0.